Sonte në emisionin Ka Pëndrën do keni mundësi të ndiqni një intervistë me psikologen Rezarta Sadiko. Për të parë mund themi ndryshime që hasin të rinjët gjatë periudhës adoleshencës, për më shumë e ndjekim intervistën e përgatitur. E ndëruar psikologa Rezarta, faleminderit që pranuat ftesën. Është nder dhe kënaqësi që kemi pjesë e emisionit. Faleminderit për besimin dhe ftesën. Njashtu është për mua shumë e rëndësishme që jem pjesë e kësaj studio, që u theqet nga ju, nga një perspektiv, nga mesazhet dhe mysafirët të cilët i ftoni. Është më se kënaqësi dhe për ne. Do të flasim për të rinjët gjatë periudhës së adoleshencës, e që besoj që është një temë mjaft e nevojshme për të trajtuar në kuadër të rinjëve që na ndjekin, por edhe të prindërve që do kenë rastin ta shohin këtë intervistë. Faleminderit. Kjo është një ndër temat më të veçanta dhe konsideroj me shumë kënaqësi për të trajtuar, duke marrë parasysh që fëmijëria dhe adoleshenca është baza kryesore shpeshherë edhe vendimarrëse për moshën madhore. Realisht adoleshenca ka lënë për shumë tranzicione që shpeshherë ndeshet që prind bashkëmoshatarët ja vështërsojnë një tjetrin procesin e kuptimit. Të flasim për të rinjët, për adoleshentët, për fëmijët, është një detyrë e secilit prej ne, profesionistë të shëndetit mendor, por njëkohësisht është edhe një detyrë që prindët të vetëdijnë për çka kalon një adoleshent, për shkak sepse mungesa e informacioneve se çka kalon një adoleshent, adoleshenti mund të merr një devijim, një kohë tjetër në jetën që më pas do të kenë pasoja familja dhe gjithë shoqëria. Dalim tek, mund themi, ndryshimet. Cilat janë ato ndryshime që has ky i ri ose e re gjatë këtij tranzicioni, mund ta quajmë, ndoshta nga një fëmijëri në një fazë të pjekjes, pjekurisë, domethënë si janë këto ndryshimet? Një adoleshent ka lënë në fazën e tranzicionit, siç e prek e cekëm, do të thotë prek fazën emocionale, fiziologjike, biologjike, hormonale, sociale, pjesë të emocioneve dhe për atë është moshë e dehjes pa pihiq. Dhe në një formë derisa të kalon në progres, derisa të krijohet maturimi ose integriteti, personalitetit tyne, shpeshherë si familje nuk arrim të kuptojmë. Dhe kërkojmë disa modelime ose bindje si janë ditë prind dhe prind në pavedije bëjnë nga mungesa informacionit që në një adoleshent të transformojnë si që kanë funksionu vetë. Dhe ne tash jemi në botën e teknologjisë, adoleshenca dhe fëmi tonë më nuk janë si që kanë qenë prind tonë, dasë në nuk jemi. Dhe shpesherë sot informacionit se si ta zhvillon një adoleshent dhe si ta arrim një komunikim të mirë felt dhe të kuptojmë që janë një adoleshent ka drejt në atot jo dhe pse është fëmija jonë, dhe këto e bojnë vetëm fëmijët inteligjent, faktikisht kur e refuzon ose jep një mendim të vetin adoleshenti, po për familjen kjo nuk reflekton shumë mirë dhe shpesh herë ka frikë prindri i cili kalon në për zhvillimin e një adoleshentit. Është shumë e rëndësishme prind, familja, shoqëria, mësimdhënësit të kemi informacione se si është ta zhvillosh një adoleshent. Dhe shpesh herë adoleshenca nuk ka faj, por është procesi vetë i natyrshëm që ka lënë për shumë nivele dhe akumulohen shumë, mos kuptimi i duhur, aty një i shfaqë ndjesin e angthit, izolimit, bullizmit dhe shumë qka tjetër që mund të shfaqë si problematik që është shumë rëndësishme të cekëm. Mund të imi, ndoshta vetë ky tranzicioni në këthimin si adoleshent që nga fëmijëria, mund tjetë ndoshta e vështirë sepse kalonë në për sfidat e veta, por gjithashtu shtimi i antivlerave shoqërore që mund të ketë dhe rrethimin shoqëror, do më thënë që e cekëm dhe vetë bullizmen, mund të shtoj dozën akoma dhe më të rëndë të kalimit të kësaj. Gjithsesi, bullizmi, unë jam dëshmitari punës afër 15 vite që e punoj dhe e pamundshme është mos të kem adoleshent, fëmijë dhe familje të cilat vujnë nga bullizmi. Bullizmi është një fenomen i cili konsiderohet si pjesë përbërëse ndoshta edhe patologjike dhe shpesh herë lën pasoja shumë trona dhe rasti, mos të harrojmë ta cekëm, që ishte para disa dite në Finland, ku si rezultat i bullizmit që është baj fëmi, ai nga urrëtia del dhe do më thonë i privan ose i plagos të tjerët për shkak të akumulimit të prumë. Unë bëj apel gjdo nëzëns, gjdo familje që të kemi kujdes
t'i mësojmë fëmin që mos bullizojmë, të kuptojmë laramaninë e personaliteteve të ndryshme, po asnjëherë t'i japëm të drejtë ose themelore ne të gjithë njerëzit të dimë që jemi laraman dhe jemi unikëm, jemi unik në formën tonë, por asnjëherë mos të bullizojmë. Përkundër asaj, në bazë të hulumtimeve dhe që kemi arrit një konkluzion e psikologët dalim sepse një njeri cili bullizon të tjerët, ajo është i bullizum që në familjen e vet. Dhe ne nuk mund të shohim as ti trajtojmë ndryshe të tjerët se sa jemi të trajtuar ose sa ne aty ku banojmë vet, aty e plasojmë në botën sociale. Andaj para se me bullizu të tjerët, ju kisha bëu apel ta trajtojmë pjesën e bullizimit që e kemi të shtypur dhe shpesh herë të pa ta nuk është trajtuar si duhet. Dhe kjo lën pasoja bukur të mëdha. Gjithashtu jam vlen të ceket që një fëmijë lënduar edhe i rritur po tjetë prap lëndime do të sjellë edhe tek rrethi dhe shoqëria në përgjithsi. Ne me vedije, pa vedije, me qëllime, pa qëllime, ne që nga lindja i bullizojnë fëmijën tonë, kur prindi arrin të bullizon, sepse ne kur dëshirojmë të edukojmë dikën, në një formës e një tjetër nuk dim edhe si të edukojmë. Dhe vetëmën armatem ose këshill që e kemi, për mes një kritike që ja ulëm vetë besimin dhe vetë lërsimin. Dhe kjo lem pasoja bukur të theksuar dhe bukur afa gjatë. Andaj të kemi kujdes, sepse botën, qasjen, modelimit, besimet, fëmija i merë që nga prindërimi. Dhe atë mandej bota sociale jashtë vilan, ose duhet mu integru, sepse njeriu i cili bullizon ai ka vetë besimin dhe vetë vlerësimin e ol. Dhe don duke ardhur në shprehje, don duke ardhur në shprehje përmes bullizmit që i bën të tjerëve, lëndimit që i bën të tjerëve me mbush pjesën e egos të tyre që e ka të lënduar. Dalim edhe tek roli i prindërve. Sa rol luan prindërimi, mund të themi, në kalimin e kësaj faze, sidomos në parandalimin e këtyre antivlerave, por edhe në, mund të themi, besimin e plot të kalimit të kësaj faze? Gjithsesi, baza kryesore e mirëqenies psikologjike është familja. Dashëm apo jo, dhe ne edhe në këtë moshë madhore ku jemi, hasëm në sjellje veprime që shpesh herë në pavedi e janë modeli trajtimit jo të duhur. Dhe prindërimi lun shumë rëndësi, por ne faktikisht martohemi, krijojmë familje, bëjmë fëmijë pa edukimin mendor. Dhe unë mendoj që përveç një kujdesit ushqyerjes, veshmbathjes ose një obligimi ndaj shkollës që kemi ndaj fëmijës, ne kemi obligim as pari ta trajtojmë vetëm përballë fëmijës tonë, sepse shpesh herë fëmia është simptomi, kurse problemi rrënjat është familja ose prindrit. Kështu që bëni një akt dashurie për vetvetin fundi për mirëqenien tuaj psikologjike prind të dashur, nëse veç hasni ndonjë vështërsi i cili konsideroni që sjellja juve po lën pasoja bukur të theksuar te fëmia, njëkohësisht duke trajtuar ju veten, simptomi i fëmis automatikisht ka mu trajtuar. Kështu që është një trajtim i dy anshëm, besoj. Absolut, absolut. Dalim edhe tek sfidat, mund themi të adoleshentëve gjatë kësaj periudhe, me çka hasën ata? E dim që ka adoleshentë që ndryshojnë në sjellje, disa të tjerë në nota dhe mësime, disa të tjerë në mënyrën e shoqërime dhe socializimit, disa të tjerë janë shumë të shoqërueshëm, disa prej tyre rezultojnë të jenë të izoluar. Kështu që prap, cilat janë këto? Prap dumi të këthemi të familja, komunikimi mirëfelt me print, pa dyshim që jep rezultate dhe në botën sociale. Dhe momentin kur nuk ka komunikim të mirëfelt dhe një adoleshent mund të izolohet, si rezultat i bindjeve ose përshkak trajtimi që është bë, ose në familje, ose në shkollë, dhe shpesh her prindri e shë rezultatin e ramjes, pa arsyet nuk i shë, ose privan të drejten për reflektim që do shtadu ne jemi produkt, sepse si gjdo qift, si gjdo familje ka problematikat e veta, shpesh her na në prezenc të fëmive dashëm apo posdashëm i trajtojmë ose përlahemi dhe këto modele ndikojnë. Mandena përveç që ne nuk dim të zgjedhëm problemet, realisht mandena bota sociale, pse fëmija sot narkomania është shumë e zhvillume, si rezultat sepse shoqja, ku nuk e gjenë prej dashurien dhe sigurien në familje, në botën sociale shpesherë ndoshta faqui dhe kriminali mund ta mashtron fëmin ton për shkak sepse ne nuk jemi të rritë shëndetshëm. Andaj, nuk janë as kushtet materiale shpesherë që një adoleshent bjen depresion, shumica prindve
ne që kemi fëmijë dim që gjaja më e rëndësishme dhe domosdoshme dhe kem nevojë të japim kontributin më të madh për fëmin ton, por mos harroni sepse fëmia don loj, nuk don lojna. Kështu në kuptimin. Kur them loj, loj emocionale, komunikim, atashem, emocion, kimi, mirëkuptim, durim dhe nëse rezultatet e notave nuk janë të kënaqshme në 1/40, hajde të gjejmë arsyet para gjykimit. Hajde të gjejmë arsyet, cilat janë arsyet të cilat një fëmijë po reagon në situata të caktuara e tillë. Andaj është shumë e rëndësishme ne të pjekëm të rritëm veten në kuptimin prindëror, sepse kur baza është mirë në familje, shoqëria do të ketë ndikimin më pak. Nuk them si rrjeti social, sepse adoleshenca joshet nga aktivitete, sepse njoftohet nga një botë që deri tash ka lënë fazën e fëmijës, hin në fazën tjetër dhe natyrisht eksplorimi intereson shumë. Por me një kontrol të vëzhgushme, adoleshenti nuk don liri absolute, por nuk don as kufizim. Me një kontrol, me një komunikim, është një adoleshent kemi mundësi ta orientojmë në rrugën e lumtur. Ndoshta izolimi i pruar i prindërve dhe frika që mos po merr ndoshta rrugën e gabuar vjen edhe tek këto. Të them të drejtën po, shpeshherë prind këta janë prind ideal në kuptimin, ku atë shumë kanë dëshirë të rritin fëmijë të shëndetshëm, pa asnjë behane në zhvillim, por asnjë detaj të keshëm dhe në një formë ose një tjetër, këta fëmijë bën me shumë problematika në të aspekti psikologjik. Sepse fëmijës duhet të mësojë dhe psikologjinë e rrugës. Sepse momentin kur ti e izolon shumë fëmijë, kur del në botën sociale e shet që jeta nuk të qenë ka kështu. Dhe ai fëmijë më pas lyp modelet në rrugë të cilën ka funksionu deri më tani dhe aty fillojnë tek problemet psikologjike, si që është ankthi, depresioni, shqetësimet, stresi dhe shpesh arratisën prej realitetit duke marrë narkotik ose gjana tjera, për shkak sepse prindrit ne bojmë gabime pa dashje, shpeshherë qëllimin e kemi të mirë, po mënyrën e kemi të gabushme. Andaj është shumë e rëndësishme ta gjejmë mënyrën, karshije dhe qëllimet. Kështu që besoj ja ku e nxjerrim dhe një mesazh që në një formë apo në një tjetrën prindi është roli kyç ndoshta, por patjetër që po në gjithë. Të them të drejtën po. Kur baza krijohet mirë, modelimet, mandena vet të pjek, adoleshenti din me selektu qka është e drejta ose si bie ndash, po, absolut, temeli, kur kemi temel të mirë edhe blokat nëse na bin ko paskuje nuk është më rëndësi, na di me zavendësu me diçka të mirë, ose heke me diçka të keqa. Andaj është shumë rëndësishme kjo pjesa e personalitetit se si formojmë, por unë boj apel kush dhe që e shë këtë emision, dëshiroj që do prind të i marrë mesajët e dura, që të keni kujdes, karshi të simptomeve të fëmis, ju lutë e bëni apel, analizone dhe vetën e juaj, sepse kemi simptome të cilat duhet mi trajtuna, dhe unë që 15 vite punoj këtë profesion, kam arritë shumë progres dhe shumë klienta, falemderi për besimin që ma kanë donë, por në gjithdo simptom kom gjithë të fëmija, do me thonë ko arë prind që më thotë fëmija jam është kështu, fëmija jam kështu. Po kush je ti për ballë fëmijës? E di që psikologu nuk është në rolin e gjykatësit dhe asnjë formë ne kemi nevojë ti trajtojmë edhe prind me mesazhe të shëndetshme, por para se gjithashtu analizojmë edhe ne veten, sepse edhe ne kemi gjëra të cilat realisht kemi nevojë, sepse njëri gjatë tër jetës evolon, ndryshon dhe nuk duhet me marrë që tash kemi arrit një moshë dhe fëmija janë bo për martesë dhe na nuk ndryshojmë në ma. Por ki mundësi gjithshysh ta ndryshosh qasjen ki mundësi me ndryshu dhe me qasje dhe vetës ja lecon procesin e jetës dhe fëmijën që i kemi obligim. E vërtet, dalim tek pasigurit, adoleshentët shpesh hasen me pasiguri, si ti luftojmë ato? Jo vetëm adoleshentët, edhe të rriturit, edhe të rinjët kanë ato pasigurit brenda vetës. Të them të drejtën pas Covidit, po flasëm për pasigurin, sepse këto kjo është një teme cila duhet mu trajtu me veçanti, sepse pasiguria ka bazën në ankth, dhe natyrisht që pas Covidit në shoqërinë tonë kosovare, po flasëm, ankthi është një ndër simptomet më të rëndësishme i shoqërisë tonë. Për shkak sepse ankthi, karakteristika ankthit është frika pasiguria. Pasiguri për veten, për shëndetin, për orientimin karierë, pasiguri të flasëm, pasiguri të veprojmë. Do me thonë kjo ka të bëj edhe me ankthin pas Covidit, njëkosisht dhe me vetë besimin dhe vetë vlerësimin.
tënd. Sepse na mund të kemi vetë besim, t'ja prezentojmë botën tonë të tjerëve, dhe s'kemi frikë ndoshta diçka, po vetë vlerësimi nuk e kem. Dhe vetë vlerësimi është shumë më i rëndësishëm se sa vetë besimi. Kur ti e vetë vlerëson vetë vetën dhe të pranosh që shpeshherë faktorë të cilët ne ndim do pasiguri, janë modelime, janë zonat të mbrendshëm të cilat ne i kemi marrë përmes media, familjes, shoqërisë, dhe ato janë instaluar në ndërdijen tonë dhe ne i besojmë si një vërtetë absolute. Por ne gjatë punës me klienta e vetësojmë që klientin dhe shtim në atë botën që i gjejmë faktor të cilë kanë diku, si ka vepru nana, si ka vepru baba, si ka vepru miku ose diçka, dhe automatikisht e gjejmë përgjigjen se kjo është modelim. Dhe kitë modelim, si e ke marrë besimin e vjetër, pse po të thesh kjo besimi vjetër, hajde ta krijojmë një besim të ri, sepse po ekzistoj ka mundësia dhe kështu është puna e psiqikës dhe seancave psikologjike është e rëndësishme që mos kemi frikë nga asgjë. Frika më e madhe është vetë frika të cilën ne ndim. Okay, frika në duhet të kemi frikë, sepse pa pas frikë na i dalim ta shkerrit, okay? Nuk na ndalon asgjë. Po, jo frika patologjike. Gjithçka që synon një njerëz me mendje, me besim të shëndosh është e pamundshme që nuk arrin. Për të gjitha adoleshentët bëj apel. Orientimin profesional ju lutem bëni, sepse është koha për ju të reflektoni për jetën juaj, sepse do të jetë vendimarrës. Pasigurit të cilat i keni, nuk është marrë të kërkojmë kontakt me ndonjë profesionist të shëndetit mendor. Nuk është patjetër tjetër rezorta, është e rëndësishme ka jashtëzakonisht psikolog të mirë të Kosova. Është shumë e rëndësishme që të kërkojmë ndihmë. Të kërkosh ndihmë është një akt dashurie për vetveten. Dhe kjo është pavarësisht sepse ne në kulturën tonë shëndetin mendor është shumë si kemi shumë ende stigma, kemi shumë ende paragjykime dhe nuk e pranojmë shumë natyrshëm po. Dhe në një formë nuk do me pa realitetin asë në pasqyrë, do në mua arratisë edhe prej vetës, po si arratisë është 24 orë po banojmë vetën dhe duhet ta bëjmë vend të banushëm, të qetë, të mirë dhe të shëndetshëm. Fatësor. Gjithsesi. Imagjino, do me thënë, gjatë gjithë jetës, të jetosh në vetë vetën të dhe mos t'jesh i sigurt në atë që ke kryuar. Kështu që duhet të gjejmë atë paqen, besoj. Gjithsesi, dhe kjo është pengesa ma si me thonë, ma e madhe mund të, sepse njeriun më shumë e kënaqë procesi se sa realizimi qëllimit. Ndoshta ma shumë ka kënaqë ullëtimit dhe risa ka marrë këtu, se sa vetë kjo finalja, për arsye, sepse njeri duhet më kënaqë edhe me proceset edhe kur indina ato laramanit e emocioneve, pasigurit të cilat hasë, ma nda ju lutem, mos e lejoni pasiguria të jetë pjesë për bërse jetës duaj, gjithë shka që asynoni dhe dëshirani, veç kuptani nëse po ngesni dikun, ju po ngesni për shkak mendësisë, për shkak konceptit, nëse unë mundem, pse nuk mundesh ti, me të njëjtat resurse Zoti hynorja na ka krijuar këtë jetë. Andaj ka bollok për të gjithë, ka të mira për të gjithë, mjafton t'i largojmë gjanat që na pengojnë për të arritur atë që dëshirojmë. Madje ia vlen të thëjë që njeriu e ndalon vetë mendimet e tij, e ndalon ndoshta vetvetja e tij kundrejt suksesit. Kështu që duhet të gjejmë rrugën e duhur dhe mundësitë, por edhe rruga duhet shtruar patjetër. Gjithsesi, sidomos është shumë e rëndësishme me shtru rrugën të cilën është e pashkelur. Sepse ne na mësu prindrit, familja, shoqëria, intervencat ose diçka. Krijo rrugë vetë, sepse në rrugën të cilën e krijon vetë, ajo komet ndjek të njëjtën. Rrugën të cilën ma krijon ti mund të shkurdush me majë kat rrugë. Do të thonë, pengesat, idealizmi që pja bën dikujt që po ta krijon atë rrugë, ti mund të jesh kreator jetës tënde. Ti mund të jesh dizajner jetës tënde. Ti mundesh me marrë timonin si unë, si çdo kusht tjetër. Atëherë na ndihma na duhet gjatë jetës, gjithsesi. Patjetër. Por mos u mundani adoleshentë të dashur, njerëz të dashur që të arritni qëllime të cilat ju kurzojnë. Ja u marrin lirinë, sepse momentin kur ta merr lirinë, ta ka marrë edhe qëllimin. A duhet të jetë një adoleshent i lirë? A duhet të eksperimentoj në të gjitha fushat, apo ndoshta me një masë të caktuar? Me masë caktuar, jo, për shkak sepse është moshë, si që cakëm edhe njërë peri, përsërisht moshë e dihjes. Dhe vendimarjet shpesh herë bonë në bazë të emocionit dhe jo logikës. Dhe jo gjdo eksplorim, sepse është rrezik potencial që ato eksplorimet të cilat i bojmë në botën sociale, ne kemi shumë eksplorime me pasoja shumë të mdhaja që mandej do të ketë
probleme në familje, në shoqëri, në shkollë, në orientimin profesional, pse jo edhe në fazën e dashurisë, ku shpeshherë adoleshentët kur dashurohen marrëzish dhe e idealizojnë shumë personin përballë që e kanë dhe e shohin si absolut dhe është i vetmi personi i cili shfaq lumturinë e tyre dhe me kalimin e kohës e shohin pse adoleshentët shpeshherë binë në depresion ose kanë tentime vetvrasje dhe me keqardje dhe me dhimbje të mëdha kanë përfunduar dhe në vetvrasje, pse jo kur kanë humbur një lidhje, nuk i kanë realizuar, kanë eksploruar me drogën dhe kam gjetur shumë burime unë dhe shumë kolegë të mi. Andaj na duhet vetia. Na duhet vetia. Të kuptojmë, mund të kënaqesh edhe me pak, mos u rratisni prej realitetit përmes gjanave negative, përballuni çani. Nëse është nevojna, qitni zo, kërkoni ndihmë, por asnjëherë mos e privani të drejtën për mundi të lumtur, por asnjëherë mos përdorni asnjë mënyrë që ju sjell pasoja afatgjate. Dalim tek lumturia, siç e përmendëm. Mund themi lumturia dhe plotësimi individual është i ndryshëm. Një individ plotësohet ndryshe, një tjetër ndryshe, por a ka kufi lumturia? Njeriu duhet të arrijë në atë fazë të jetës të lufton për qetësi, jo për lumturi. Lumturia nuk ekziston, nuk ka kozgjatje, kemi qaste të lumtura, po jo lumturi. E vërtet. Do me thonë, sepse kjo është vetë ligje, po, do me thonë është knaqë që ati momentit, po mos e kërka, së mund të jam i lumtur, 24 orë nuk jam asun i lumtur, dhe s'ka njëri në këtë tokë që është kreti lumtur. Luftoni për qëtësi, qëtësi ashtë kur t'i ki një bazament, një familje të shëndosh, një orientim në karierë, kur i ki shëndetin, kjo është qëtësia. Lumturi është që takova, momental, po qëtësi është që unë e realizova këtë emision. Dhe ne, do me thonë njerësit shumë herë i nuk din me bo dalimin mes lumëturijës dhe qëtësijës. Unë synaj që klientë mi, si që kam arrit vetë, me luftu për qëtësi. Qëtësia e ka disa premisa, disa elemente, disa komponente, të cilat do të më ndjek, është një hierarki, kurse lumëturija është e qastit. Vjen, ik, nuk është gjo e keqe, vjen prapë, rilin, është momentale, por nuk është bazike. Por si një lloj vetime. Kështu një shkëndije po, vogël zjarri besoj. Absolut. Po duhet me luftuar për kjo është proces i njerëzimit. Është proces i njerëzimit, nuk lind veç me mund dhe me ty, por është të gjithë njerëzit, vetë jeta është ajo që nuk ta jep atë adrenalinën e lumturisë shumë gjatë. Dhe shumë mirë që është kështu. E vërtet. Ndalemi tek plotësimi vetvetes. Ndoshta jo gjithçka mund ta plotësoj njeriu, edhe ka njerëz që kur ti arrin qëllimet nuk duken më qëllime, sepse ndoshta procesi ka qenë ndoshta shumë i kohëzgjatshëm, edhe kur kapen ato ëndrat ndoshta nuk duken më ëndra, dhe si të kënaqemi me gjërat që i kemi arritur. Ne duhet të kënaqemi pikë parë, ne nuk asnjëherë nuk qohemi me falëndërim. Baza kryesore për mirëqenjen psikologjike dhe parandalimin e depresionit është konstatuar në bazë të ulëmtimit, është mirënjohja. Ti je falëndërues, ti je mirënjohës. Dërgoni trunit afirmacione, afirmacioni, folni, ushtroni, vizualizoni veten, sepse kopsht magjik nuk ka për shëndetin mendor, është mënyrë për me majtë vetën të fresë në gjithë ditë duhet të bëjmë një tush, apo jo, dhe ashtu është edhe puna e shëndetit mendor. Gjithë ditë duhet të i dërgojmë trurit afirmacione, mesaje, të mirat të cilat ti ndoshta nuk ishe të mirat që i ki përbalon që ka ti shoty. Dhe shpesher ti shkëputësh nga vetja dhe kjo shkëputi është problematik. Andaj, knaquni me ato që a i keni, pa dyshim synani, sepse synimi na majtë njetë dhe unë them gjithmonë, dje pata me djalin i tim, sepse jo jëmë në fazën adoleshencës, thash mami, unë synoj me vdek të shpresu, kupta? Sepse nuk është shumë e rëndësishme që do të gjame realizu. E vërtet. Po është instikti, adrenalina që ta jep qëllimi, pavarësisht sfidave që i kemi, na bënd të mirëqenjë në aspektin psikologjik. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që na ta ruajmë këtë pjesë, ta ushqejmë, ta kultivojmë, mos pritni dikush tjetër me të thonë sa bukur po dukesh, mos prit dikush tjetër me të pas sa vlera ti ki, po thuj vetë, për çfarë jam mam vetën një herë, thuj vetës faleminderit që je kaq i mirë, faleminderit që je kaq i fortë, faleminderit që je kaq inteligjent. Do të thonë, ne presim nga të tjerët na aprovojmë, kur të tjerët janë të zënë me vetën, qoftë as me vetën nuk janë të zënë,
dhe ne gjithmonë nëse presim të tjerët të na vlerësojnë, ne do të jemi gjithmonë të uritur. Gjithmonë do të jemi të uritur. Andaj është shumë e rëndësishme që ta shuj atë uri që e ka me veten. Çdo kompliment, kritik gjatë jetës të reflektojmë për to, pa dyshim, sepse na bojnë të ndje mirë kur dikush na vlerëson, po mos e merrni si të mirëqen. Mirëqenja jote është brenda teje. 24 orë fokusin e ki në veten. Kur ti je mirë me veten, të tjerët. A duhet ta vendosin adoleshentët gjithmonë veten të parën? Në për, mund themi, të gjitha sferat. Sepse është kjo dilema, a duhet vendosur gjithmonë vetja e para? Duhet prioritet jo vetë adoleshentët, çdo që janë njerëzore duhet. Ne jemi mësu t'i thojmë të tjerëve po dhe vetës jo. Të ka ndodhë? Sigurisht po. Mu me mjera herë, deri se kam kuptu. Sa herë i kemi thonë të tjerëve po dhe vetës jo, kur simptomet e trupit dhe psiqikët, emocionev, kur ti je detyru dhënë shumë e shku me kry një shërbim që dikush të ka thonë, ose pse ja kenu vetit si detyrë, sepse është marrë t'i thush jo. E po ta dhe kjo psiqika takmirët. Emocionit takmirën. Ne kem çështjet kufitore janë shumë të rëndësishme. Mi tregu njerëzve rezart sot dashta me të marrë në emision, por nuk mund me të marrë ose po ki dëshirë me marrë në emision, por nuk mund të realizoj për faktor të ndryshëm, po do të jem patjetër. Ti ke mundësi të më thuash mua jo, pa u ndi keq. Por kur vjen koha me ma dëshmu që unë jam e kam edhe pjesën e mirë. Kupto? Dhe na këtë pjesë nuk di me bodallime. Na i shtim krejt një pako. Do më thonë edhe edhunojmë vetën emocionalisht dhe kjo na kushton aspektin mendor. Një adoleshent duhet të vendosën përputhje me ego në vetë, por gjithmonë në ekzaminim dhe konsultim familjar. Jo gjithë shka, sepse adoleshenti për shkak tash unë kam një mosh, e cila për shkak jam nën dhe fëmia normal që djali i madh kërkon vendimarrje, por gjithmonë ja arsytoj dhe nuk ja aprovoj gjithçka që ai dëshiron, sepse e di që nuk është i logjikshëm ata që pe kërkon. Dhe mundunam ja arsytu, ndoshta arrit deri në dy natës, ndoshta punoj deri vonë në dinuancë, por mundunam ja arsytu që me kanalizua informacionin, sepse unë jam një nën e cila kam ideale shumë të mëdha për juve dhe e du lumturinë e ju, po çka çap po kërkan ti, ka pasoja, kupta? Dhe, a është e letë, jo nuk është e letë. Them të drejtën, se t'je shprendë është një ral bukur i madhe, është një detyr themelore, më i me thonë. Se kam provuar, por ja ku marrim këshilla dhe detaje. Prandaj ekziston kjo bota e bukur e psikologjisë. Unë e parapëlqej ta ashtu quaj bota e bukur, nga që më ka bërë të kuptoj që asgjë nuk është e pamundur. No. Gjithçka ka një zgjidhje dhe kjo vjen nga psikologjia. Absolut. Dhe nga psikologjia dhe nga bindja, besime dhe kur ti na ti largojnë ato toksinat mendore. E vërtet. Sepse me mendimet a mundesh me zgjedh një probleme të njëjtën mendje që e ke kriju? Jo, absolut. Dhe a mundesh me zgjedh një problem i cili faktikisht e don kohën e vetë, e don qasjen e ndryshimit, me mendje të shëndosh, me durim, maturim, ftoftësi, jep mundësi vetës. E ki shpesher, adoleshentët e kanë qelësin e zgjedhjes në dorë, por për shkak të emocioneve të eksplorume që i bojnë, e prishin ato dhe shpesher tani nuk e din që pas ka fat, pas ka sukses, pas ka gjithçka. Andaj, unë bëj apel sepse e di që çdo adoleshent pallafaqohet me diçka, bëj apel që pasi që jemi në minutat e fundit të emisionit, të di që minutazha sepse kjo është tema e gjan. Bëj apel që momentin kur nuk ndjeni mirë, bëni një akt dashurie, kërkoni ndihmë, sepse do ta shihni që zgjedhje ka. Në këtë jetë nuk kemi rastësisht, kemi një mision dhe misioni jonë të jetë sa më paqësisht dhe kur ne jemi mirë, padyshim që edhe rrethin do të kemi dhe gjithçka që synojmë do të arrijmë. Dalim edhe tek mbyllja e këtij emisioni, një mesazh për të gjithë adoleshentët që na ndjekin, gjithashtu prindrit që na ndjekin, si ta kalojnë këtë fazë dhe si t'i mbledhin forcat për ta kaluar sepse nuk është e pamundur dhe s'do jetë kurrë e pamundur. Pikë së pari dash zotit të kemi ndëgjuar adoleshentët në këtë emision. Pikë së pari të kuptojnë që kjo është moshë e tranzicionit, i cili siç e thekëm në fillim, kalon në fazën hormonale, emocionale, biologjike, fiziologjike dhe sociale familjare.
Dhe, kur e kuptojnë që kjo është një fazë e cila jemi në formim të identitetit, ju lutemi, kuptoni me përsjellje natyrshëm çdo simptom, po mos janë këto simptome vendimarje për sjelljen e juaj, sepse absolut kjo fazë kalon, si çdo fazë tjetër të jetës. Momentin kur nuk ndjeheni mirë si adoleshent, nëse ju me presionin e shëndetit mendor, gjeni një person adekuat për mi shfaq dyshimet, problematikat e juve që ju po ndeshni, asnjëherë mos e provoni izolimin si zgjedhje, asnjëherë mos e provoni abuzimin me narkotik ose me shoqëri të keqe, sepse do të keni pasoja për të gjithë prindë të cilët po ballafaqohen me zhvillimin e adoleshentët, ju lutem maturim, durim, racionalizem, pse jo dhe reflektim ndaj vetës juaj, sepse jemi shkak pasoj. Andaj me të njëjtën mënyrë që na jemi zhvilluar nga prindit tonë, nuk është mirë të zhvillojmë edhe fëmijët tonë, nëse veç e vrini që keni pas pasoja gjatë zhvillimit. Faleminderit. Ishte nder dhe knaci, edhe është bukur të diskutojmë të tilla tema në nevojë të prindërve dhe adoleshentëve që na ndjekin. Ishte knaci. Gjithsesi, shpresoj që do shihemi për tema të tjera, sepse psikologjia është art dhe botë e vetë. Një oqean i gjerë. Gjithsesi, dhe mendoj që për botën sociale, familjare dhe gjithë kish shoqërinë e kemi çka jap. Faleminderit. Ishte knaci. Faleminderit. Të nderuar telespektues, ishte kjo e tëra për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.